Të dashur miq, përshëndetje të përzemërta, ju uroj mirëseardhjen në 3 minutshin ton të ditës, të jetosh besimin. Sot do flas për lutjen më të famshme, më të madhe, më të njohur në të gjithë Biblën. E pra është fjala për lutjen e Zotit, Aty ynë që je në qiell. Përse ka rëndësi kjo lutje? Lutja e Zotit është e veçantë, sepse vetë Jezusi u mësoi dishepujve të tij. Nuk është thjesht një tekst i bukur, por është një model që vendos në rregull së pari prioritetet e zemrës, fillimisht Zoti, pastaj nevojat tona, marrëdhëniet tona dhe natyrisht betejat shpirtërore. Kjo lutje na mbron nga lutjet egoiste dhe na mëson të lutemi me besim, me përulje dhe në varësi ndaj Zotit. Pyetja që kam pasur për një kohë të gjatë ka qenë kjo: përse disa të krishterë ungjillor, përfshi dhe pastor, nuk e bëjnë shpesh këtë lutje fjalë për fjalë, madje disa prej tyre nuk e bëjnë fare. Shumë ungjillorë e respektojnë lutjen në thelb, por nuk e thon rregullisht, sepse së pari kanë frikë nga rituali. Pra lutja si një lloj formule, por pa zemrën brenda. Kujtojnë paralajmërimin e Jezusit kundër përsëritjeve boshe tek Mateu 6 vargu 7 dhe preferojnë lutje spontane me fjalët e tyre. Megjithatë, lutja e Zotit, pra kjo lutje nuk do të thotë që nuk duhet përdoret. Përkundrazi, ajo duhet përdoret si një kornizë që udhëheq lutjen tonë të përditshme. A i dini se Martin Luteri, reformatori i kishës, e përsëriste lutjen e Zotit qindra herë brenda një dite? Por më t'ju tregoj shkurt, cilat janë temat që përmban lutja e Zotit. Shikoni se çfarë tema është jashtëzakonshme mban brenda. Së pari, atësia dhe afërsia e Perëndis ndaj nesh. Nis me Aty ynë. Mëtej, adhurimi, shenjtërimi i emrit të Zotit. Tema e tretë është mbretëria e Perëndis, pra ardh mbretëria jote. Tema e katërt, nënshtrim ndaj vullnetit të Zotit, u bëft vullneti yt. Tema e pestë, varësia ditore për nevojat tona. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Tema e gjashtë, falja e mëkateve. Na i fal fajet tona. Tema e shtatë, të jetojmë në falje, pra falja ndaj të tjerëve, siç dhe ne u falim fajtorëve tanë. Tema e 8, mbrojtja nga tundimi. Tema e 9, çlirimi nga e keqja. Tema e 10, sovraniteti i Perëndis, pra mbretëria, fuqia e lavdia. Pra, është një lutje e jashtëzakonshme, më e madhja. Si ta përdorim këtë lutje në jetën e përditshme? Ju ftoj që ta merrni si një hartë, për 2 deri në 5 minuta çdo mëngjes. Aty ynë. Pra afroju tek Perëndia me siguri që një fëmijë, një bir, një bi ka në krahët e atit të tij. Ti nuk e një jetim i kozmosit, ti ke një atë. U shenjtërofte më ryt, dhe jo me adhurimin, jo me listën e kërkesave. U bë vullneti yt. Pra, eja tek vendi i dorëzimit, jo vullneti im, por vullneti i atit tim qiellor. Vjo mëtej me planet e ditës, nevojat praktike. Kërko që të vjosh dhe t'jesh i sinqert në shpirt. Pastaj fal dikë. Kërkoj Zotit forcë në mes të tundimit dhe betejave jetësore. Zgjidh një fjali nga lutja e Zotit dhe ktheje në lutje personale mbase për 60 sekonda. Identifiko një njeri që duhet ta falësh, edhe nëse procesi është i vështirë. Shkruaj në letër 1 ose 2 tundime tipike që të mundojnë gjatë ditës dhe lutu specifikisht për to. Le t'i lutemi Zotit së bashku. Aty ynë qiellor, të falenderojmë që ti na fton të vim tek ti, si fëmijët e tu. U shenjtëroft emëryt në jetën time sot, në familjen time sot. Ardh mbretëria jote tek vendimet, fjalët dhe marrëdhëniet e mia. U bë vullneti yt edhe kur nuk përputhet me dëshirat e mia. Më jep sot atë që më duhet dhe fali mëkatet e mia. Më ndihmo të fal edhe unë. Më ruaj nga tundimi dhe më çliro nga e keqja. Në emrin e Jezusit. Amen. Ky është mësimi i shkurtër dhe inkurajimi im për ju sot. Me zi pres të takohemi nesër.